Zonja dhe zotri, përshëndetje, me rezultatin 0-0, është mbyllur takimi midis Teutës dhe Skënderbeut, por zhvillimi kemi dhe në futbolin kosovar, ku portieri Enea Koliqi ka shënuar, ndërkohë Stivi Frashëri, portieri tjetër, është dënuar dhe ne do kemi lidhje atje për të parë gjendjen e djalit, por dhe komentet e shumta, është lajmi kryesor që ka qenë sot, mbas ditën e sotme në mediat kosovare, gjithashtu do të flasim për Superligën Shqiptare, do të flasim për zhvillimet më të fundit, kapriçot e shortit, kampionatit botror, cilët janë grupet. Gjitha këto do të jemi me Dorisa Keçanin dhe të ftuar interesant, por dhe lidhje Skype. Dorisa, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, Altin, mirëmbrëma. Të gjitha këto do i diskutojmë pikërisht me panelin ton. Florian Riza, përgjegjës i futbollit të femrave në Federatën Shqiptare të Futbollit, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Eduard Gjupa, specialist futbolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Gentian Mezani, trajner futbolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirela Lugaj, basketbolliste në ekipin Tiranës, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Tre pikë e ke kështu. Nuk të fal. Nga distanca, si me basketbollin, disa s'kam pyet. Vazhdojmë. Ardit Toli, futbollist i Tiranës, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Skerdi Leventi, futbollist i Egnatias, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Këto janë, natyrisht unë do doja ta filloja me Mezanin, sepse lajmi kryesor në mediat kosovare sot kanë qenë, një portier ka shënuar, tjetri është dëmtuar, nuk ka ndodhur kjo në Kosovë, madje në momentin që portieri Stivi Frashëri ka qenë në tokë, një letem huligane ka goditur në atë moment, ka qenë diçka e papranueshme dhe për gazetarët kosovarë që unë kam pas kontakte gjatë gjithë kohës intensive, ka thënë diçka e tillë s'ka ndodhur më parë. Atëre, unë para një viti kam qenë trajner i Gjilanit, që për 2 vjet, mund të them që është e çuditshme që ndodhë kjo në Gjilan, sepse normalisht ka një tifozeri jashtëzakonisht shumë të mirë, dhe unë kam parë ndeshjen sot dhe jam befasuar nga ajo. Në momentin e parë nuk kam dashur ta besoj që ka qenë një shjelëm, sepse nuk është parë në momentin e parë, por në replay mbas andej është parë që portieri Stivi Frashëri është goditur me... Për ata që se kam parë gjendit, ta shikojmë inserte, një sekundë jemi me Milaim Krasniqi në linjë, shikojmë pikërisht që ka ndodhur në Kosovë. Tani, Gjupa, një koment parë, pami as pak, le të themi, të hishme, të dhunshme, do të thoja që... Është në koment kuptimin e saj aty, duhet marrin direkt masat. Direkt, mos i kishin lënë njerëzit dilin nga stadiumit, arrestoni direkt aty. Si mund të futet tifozit godasi për tjerë në atë formë? A i mund t'i marrë dhe jetën. A i ka vajtu në gjendje, do më thëmë, në gjendje pa vetëdishme në spital, mund t'i kishë marrë dhe jetën. Që që mendoj që basa e di më mirë ato problemet, por nuk e di si është ligjë në Kosovë. Okej. Për lidhe me tifozit, për të futë fushë. Tjeshtë të stadiumi është në ndërtime e sipër dhe nuk ka masa mbrojtëse. Dhe tifozeria ka yrë në fushë pa tifozeria është futur në fushë sot. Por unë mund të theksoj që, dhe si që edhe është parë sot në media, ku skuadra e Gjilanit është distansuar nga këto gjera, mendoj që është një skuadrë që ndër vitet e fundit ka bërë shumë investime në Kosovë, dhe është një nga, për mos të në është një nga skuadrat më me investim, më të madhë, dhe mendoj që presidenti ose kryesia që ka aty nuk e meritojnë këtë që ka ndodhur sot. Tori, një komentë kurdo se kemi Milaimin në linjë. Dhe tifozeria nuk është ajo që është parë sot, sepse unë duke qënë 2 vjetë e një dhe tifozerin e skifterave, nuk janë... Se do vazhdojmë diskutime, dhe me një komentë rizat parë. Prej 130 vjetë është luet futbol. Nga era e para që ka filluar. Dhe nuk ka ndeshet fundit. Se po tjetë ndeshet e fundit, po justifikoj çdo gjë. Po nuk ka të fundit, do ketë prap nesë, ku të shkosh nesë? Në më thënë që është e pa mundur që ta trajtosh ndeshje në këtë mënyrë, të vysh të godasë kundështarin, portierin 4-5 veta radhazi, nuk është e godet njëri, atë janë rjeshtë. Dhe nëse kanë ardhur për dëmtuar, për të vrarë njërës në stadium, ta gjenë vëndin atje ku e kanë, në policia, të marrë dhe të fusin burg të gjitha ta që kanë bërë këto veprime të turshme. Përshëndetje për juve dhe të gjithë të këllarve në studio. Naturisht, gjithmonë kemi pasur lajmet këndshme, kemi pas entuziasm, por ndodhë, ka dhunë, si në Shqipëri dhe në Kosovë, në futbol. Dinë që gënyë se ishte sot, por me gjithë atë, me që i dëgjova me vendje dhe gjithë panelistët, atëherë për e filloj me lajmin e fundit që tashme policia ka arrestuar së paku njërën, sepse ta janë dy,
se paku njërin huligan, i cili i ka sulmuar portierin Frashtit, tashmë është nën pranga, dhe ky është lajmi më i ri që vjen tashmë tash nga qyteti. Një lajm më i rëndësishme ishte gjendja e portierit shqiptar Djalit. Nuk ka rëndësi sepse ata do një ditë do t'i identifikojnë. Por si është gjendja e portierit? Tash do t'i them të gjitha një nga një, Stivi Frashi është në gjendje të mirë shëndetësore, nuk ka ndonjë telashe të madhe, pavarësisht që duhet t'i bëjë edhe disa incizime për të mësuar se a ka ndonjë dëmtim apo jo, por megjithatë gjendja e tij sipas zyrtarëve të drejtuesve të Ballkanit, tash për tash gjendja e tij është krejtësisht normale dhe është e mirë. Po ashtu duhet konstatuar që Frashrin e kanë vizituar madje edhe vetë kryesia e tifozve Skiftera të Gjilanit, të cilët, si që kemi parë edhe në gjatë ndeshjes, nuk kanë qenë të organizuar për të krijuar dhunë në ndeshjet e tilla, madje ata ishin në kulmin e festës pas atij goli spektakular të portierit Enea Golici, po ashtu ka pas reagime të shumta nga të gjitha institucionet edhe nga drejtuesit, më saktësisht zyrtarët e klubit futbollistik Gjilani, edhe kryetrajneri Gjilani, por gjithsesi edhe Federata e Futbollit të Kosovës që kanë reaguar ashpër. Megjithatë, nga gjithë kjo është konstatuar që thjesht kanë shumë të bënin me dy huliganë të natyrisht në organizimin e dobët të ndeshjes, por për fat keq se që u potencua edhe në studio, është në rindërtim stadiumit dhe natyrisht që nuk kanë qenë kushtet optimale për të siguruar ndeshja siç duhet. Si të qoftë ishte një moment i ligë për gjithë Kosovën, më i ligu ishte për portierin Frashi, por me gjitha të gjandja të ishte mirë dhe natyrisht shpresojmë që ai sa më shpejt të lirohet nga fitan. Me jetë portieri tjetër ka shënuar gol, ka pasur moment lumtur, dy portierët, njëri në parajs, tjetëri në ferrë. Po, realisht ishte interesant, sepse ishin sekondat e fundit të minutës së 5 të lojës shtesë në Gjilan, rezultati ishte 0-1 dhe pas një krosimi nga këndi, pa Enea Golicin i cili u shkuput në mënyrë fantastike dhe si një qendër sulmues që lëi me kokë një super gol dhe ndoshta kjo bëri që adrenalina të jetë në kulm dhe nga kjo adrenalin pastaj e humbën kontrollën ishin dy persona thjesht vetëm dy sepse të tjerët e ndihmonin Frashin natyrisht nuk kishte të tjerë as nga klubi as nga futbollistët e as nga grupi organizuar i tifozëve të Gjilanit. Okej, okay, kërkoj dhe regjisë pak tabelën e kampionatit kosovar të futbollit dhe rezultatet nëse mundemi. Milaim, si po shkon kampionati? Cilët janë ekipet që pretendojnë? Na thuaj pak sepse këtu informacioni le të themi nuk është aq i madh ata që nuk e ndjekin kampionatin kosovar. Realisht deri ditën e sotme dukej që kampionati do të jetë jashtëzakonisht interesant sepse ishin pikrisht dhe Ballkani dhe Gjilani shumë afër. Ja, vetëm një sekond, i japim pak tabelën e klasifikimit. Ballkani 59, Drita 49, 49 Gjilani 41 Llapi, Prishtina 35, 35 Drenica, Maliseva 34, Dukagjini 30, Ulpiana 24 dhe Feronikeli në fund tabelës klasifikimit zonën frigorifer me 12 pikë. Më pëlqen kjo që ta komentoja pak tabelën e klasifikimit se nuk ndodh çdo ditë. Duhet të afrohemi sa më shumë, pavarësisht se incidentet tilla janë për mua ishuj të izoluar dhe nuk ndikojnë as pak, dhe kjo është e bukra që gjithandej i dënojmë dhunën dhe kjo është e rëndësishmja që gjithë jemi kundra dhunës në futboll. Atë që tha Riza, do të ketë sërish ndeshje futbolli, nuk do jetë e fundit. E mire e këtë sa është që nuk kishte ndonjë një armiqësi mes klubeve, apo thjesht do një tendencë për të organizuar diçka e tillë. Ngjelimi pak të tabelën e klasifikimit dhe të ekipet, si po shkon Ilir Daja, trajneri nga Tirana? Ilir Daja duke që ka marrë timonin e asaj Porsche së famshme që e përmente Ismet Munishi dhe duke që nuk do të ketë ndalur, sepse sot madje ka bërë hapin më të madh deri më tash në garat e Superligës, pasi që është shkëputur dukshëm dhe kuptohet edhe sipas rregullave të Federatës së Futbollit të Kosovës, sipas të gjitha xhasave, edhe kjo ndeshje kundër Gjilanit do të fitohet me rezultat zyrtar 3-0 dhe do të ketë një shkëputje të dukshme të Ballkanit dhe po që se vazhdon kështu, atëherë xhasat më reale i ka që Ilir Daja të shpallet kampioni Kosovës. Okej, okay, Milaim, ju jeni gazetari vjetër sportiv, keni eksperiencë, shikoni gjithë lojtarët me radhë, ka shumë djem që janë nga Tirana, Berati, Gudjun, qytetë ndryshme të Shqipërisë, Shqipëria është dhe atje, në Kosovë, duhet më thuash pak si shkojnë Gripshi dhe me kompania atje, Progri. Realisht ata janë djem më të shkëlqyer tash për tash sa i përket cilësisë në futbollin e Kosovës, sepse sot për shembull në një ndeshje të tillë që ishte Ballkani Gjilani, padyshim që Gripshi ishte më i miri në radhën e Ballkanit, në anën tjetër edhe Enea Koliçi dhe Gerard Krumli, i cili sot nuk e pati shumë ditën, por megjithatë janë emrat
më të spikatur tash për tash në futbollin e Kosovës, këtu qëllirisht mund të themi që djemë që kanë nga Shqipëria thjesht e kanë rritur nivelin e cilësisë, por jo vetëm futbolistët, por edhe trajnerët, në këtë rast siç është Ilir Dhaja. Kështu që thjesht jemi pasuruar shumë më tepër se sa që ishim të pas. Okej, se kam dhe Genti Mezani, një njohje e vjetër në futbollin kosovar, kam studio këtu. Genti, në një pyetje në një sepse do e mbyllim dal nga dal me Milaimin. Thjesht dua ta përshëndes. Kam pyetje. Faleminderit. Okej, Riza, jemi në rregull. Okej, Milaim, për ta përmbyllur, me shortën e botrorit si vajtët, sepse do kemi prap Xhaka Shaqiri serbi. Natyrisht që gjithë Kosovë kanë pritur me padurim këtë duelin që do të mund të përsëritet ndërmjet Zvicrës dhe Serbisë, ku do të kemi përsëri tre shqiptar, minimalisht tre shqiptar po? Në formacionin e Zvicrës që do të ndeshën përsëri për vallë Serbisë. Ne ishim para pak ditësh në Zvicër dhe e pam entuziazmin e të gjithëve që megjithatë edhe shqiptarët do të mund të festojnë pikrisht në ndeshjet të tilla sepse ishte një festë e madhe dikur kur Xhaka dhe Shaqiri bombarduan rrjetën e serbëve. Mirë, Milaim, ne të falenderojmë për këtë lidhje dhe shpresojmë të shihemi së shpejti. Okej, mirë. Faleminderit. Kënaqësi. Do jemi sërish Milaim në lidhje të tjera. Mirë, jemi në studio. Gjendi për ta përmbyllur performanca e futbollistëve tan atje, le të themi në Kosovë. Janë dy anët, për te dhe andej kufirit. Është një prezencë e shtuar edhe shumë futbollistëve nga kampionati shqiptar këtu që kanë kaluar dhe luajnë atje, apo jo? Po. Në vitin e dytë që un kam qenë aty, kanë ardhur goxha lojtarë nga Shqipëria, një ekipi kryesor ka qenë Gjilani ku un kam quar goxha lojtar. Prej kampionatit shqiptar dhe mendoj që ka shkuar cilësi, siç e tha dhe Milaimi, që nuk kanë bërë gjë tjetër veç se kanë rritur cilësinë e kampionatit të Kosovës, ku e kanë bërë dhe më të fortë akoma, ndoshta është dobësuar, po unë nuk mund ta them që është dobësuar kampionati shqiptar, sepse po dalin ndjem të rinj goxha në kampionatin shqiptar dhe po shfaqin veten dhe ka shumë cilësi dhe në kampionatin shqiptar, por ata që kanë shkuar aty mendoj që kanë treguar që kanë cilësi dhe kanë bërë. Nëse do të bënte një ofertë Prishtinë, do shkoje ti ose një ekip tjetër në Kosovë? Jo. Nuk e kam menduar ndonjëherë, po për momentin, kështu siç jam këtu në Tiranë, besoj që është. Çka ke oferta më të mirë se? Jo, jo. Jo, më dakord të më pyes. Jo, jo, lirshëm, nuk është ndonjë. Po thjesht besoj që Tirana është një ekip shumë i madh edhe në Shqipëri, po kjo vlerësohet edhe në Kosovë, kështu që nuk do lëvizje nga këtu. E kuptoj, kuptoj. Je lojtar kryesor te Tirana në formacion atje dhe shkon mirë. Me jetë kur mbaron kontrata me Tiranën deri? Këtë verë. Të verë, prandaj jenë negociata me Tiranë, do firmosësh, do qëndrosh, do jesh në Champions League? Akoma se dim, po jemi me ekipin diskutim afër për renovimin. Ndaj, paske sytë të Tirana, paske projektin, ja, kështë lajmi, Dorisa, që ka për diskutim. Levendi, jam suaj pak si arritët që të fitonit ndeshje shumë të rëndësishme? Skerdi. Jemi futur të modifuar që të gjithë, donim da fitonim ndeshje, sepse ishte një ndeshjet kryesore tonat, për këtë fazë, edhe ja arritëm qëllimit, luftuam që të gjithë. Ndihesh rehat aty? Po, po. Mira, stadium i ri, kushtet gjith, mira, po, entuziazëm ka? Ka. Jemi, do më thënë, shumë mirë, edhe me njeri tjetrin, me gjithë shunat. Sa do rrish aty, sa e ke? 4 vjetë, kontratën e kam bërë 4 vjetë. Tani, por, të shofim. Nuk e kështë në njështë. Si duket bote futbolit, Në realiteti nuk është se kam shumë informacione, thjesht ndjek nga shoqëria e shkollës më tepër, që ka disa çuna që janë në futboll, por... Shiko, ti e Shkodranë, Mirela, naturisht, tifoze me... Me Tiranën. Shkodranë, këtë vitur... Do shta tingëllon e qudishme, por po. Si kam 4 vite që jetoj këtu edhe thjesht nuk e ndjej më që t'jem tifoze e shkollës. Para 4 vitesh, me qa ishe? Me Shkodër? Se kam ndjek fare futbolin. Mas 4 vitesh u bëre me Tiranë. Po. Si ka mundësi kjo metamorfoz? Se di, ndoshta ndikojnë ngjyrat ose emocioni që më ka dhënë ekipi tek Tirana. Kjo mendoj. Okej, rëndësi ka. Një basketboliste, le të themi, që bën tifozdik për Tiranën. Gjithmonë do jesh te klubi i Tiranës në basketbol, apo do ndryshosh dhe ti? Nuk e di, kam përshtypjen se edhe mund të bëjmë në lëvizje. Ndryshojnë gjitha. Patjetër. Okej. Mirë, kthehemi pak tek kampionati shqiptar i futbollit me ndeshje interesante. Natyrisht takimin e parë do të jetë
Teuta, barazimi pa gola me Skënderbeun. Shikojmë kronikën dhe jemi këtu. Mirë, jemi rikthyer në studio. Po, ishin Doriza, natyrisht, 0-0, por do shikojmë edhe ndeshjet. Do shikojmë pak tabelën e klasifikimeve. Po, edhe ndeshjen, po, natyrisht. Shojmë pikrisht ndeshjet që janë luajtur. 27, Teuta Skënderbeu sapo e pam 0-0, Dinamo Egnatia 0-2, Kuksi Tirana 0-0, Partizani Laçi, ndërsa Vllaznjos Kastrioti do të luajnë. Po, natyrisht jemi këtu. Si e pe këtë ndeshje Teuta Skënderbeu, një barazim? Pas një ekuilibër tek këto dy skuadra, të cilat veruan njëra tjetrën për sa i përket mënyrës ekzekutimit të lojës. Mendoj goli minutës fundit e ndihmoi Skënderbeun. Okay, po. Për të qenë domethënë për të marrë një pikë, pasi vari vendosi. Vetëm të themi edhe diçka për tabelën e klasifikimit, ndërsa jeta përmbyllësh gjithë atë me tabelën, sepse kishte të ndërpresmë. Okay. Okay, kemi Tirana, e rënditur e parë me 60 pikë, Laçi 46, Kuksi 44, Vllaznia 39, Partizani 35, Teuta 32, Egnatia 30 pikë, Kastrioti 28, Dinamo 23, dhe sa Skënderbeu me 20 pikë. Po, Gjupa. Atëherë, pjesa interesante e kampionatit si vjetëm është pjesa frigorifer, mund të quajmë thonjza, që është pjesa poshtë, kush do të qëndrojë dhe kush do të zbresi. Se pjesa e klasifikimit, tani Tirana ka marrë ato hapin e vetë për të qënë resurse dhe për të qenë domethënë më e sigurt për sa i përket qoftë mënyrës klasifikimit me pikët, po qoftë edhe me rezultatet e ndeshjeve. Ka një statokor shumë të mirë, sidomos që nga mas dhjetorit, skuadra e cila performon mirë lojë dhe gjithashtu është edhe e sigurt në marrjen e rezultateve. Kurse për sa i përket ndeshjes që siç diskutuam Durrësin edhe Korçën, që ndeshje përmbijetes nga dyja skuadra të kuptimin figurativ të fjalës sepse duhet patjetër pikët nga dyja, që ato që qëndrojnë ose largohen nga zona ftohtë. Korça më e privilegjuar për sa i përket mënyrës ekzekutimit lojës në pjesën defensive, kurse për sa i përket Durrësit, mendoj që Durrësi krijoi disa raste sporadike, por nuk u arrit deri aty që ta fitonte ndeshjen dhe të kishte një frekuencë mirë për sa i përket finalizimit të aksioneve. Në lidhje me Korçën, mendoj që e ndihmoi dhe fati, pjesa varit, pasi goli ndodhi minutat e fundit. Një rjeshtim, por mendoj që vari ishte determinant për sa i përket ndeshjes së barazimit. Në Florin, gjenden në vështirësi absolutisht tashmë Skënderbeu në renditje, sepse vetë pozicioni, vetë ndeshjet, vetë situata, mbas edhe dënimi që ka në Europë, janë shumë faktor që ndikojnë. Dënimi ka vite që është, dhe Skënderbeu ka treguar që edhe pse ka qenë i dënuar, është ekip që ka pasur vlera të caktuara, i ka mbrojtur ngjyrat e ekipit, edhe pse ka qenë i dënuar për mos marr pjesë, por situata nuk është e favorshme. Tani gjithë loja luhet për atë vendin i cili bën play-offin me play-outin me ekipin e që vjen nga poshtë. Dhe nëse do të arrijë aty, do të jetë një luftë shumë e madhe. Domethënë nëse do ketë finale, këto janë finale. Faktet që e barazoi me Teutën, do thotë që është një pozicion akoma dhe më i vështirë. Do kanë mbetur vetëm 9 javë. 9 javë janë një fazë, po faktikisht gjysmat për tyre do t'i luash jashtë fushë. Dhe ndoshta ke ndeshje me ekipe që kanë synime të tjera, jo përveç faktit që do luajë edhe një herë me kundërshtarët e saj direkt, por do të luajë edhe me kundërshtarët të cilët kanë interesa qoftë për të zënë vendet për Kupën e Evropës, qoftë për kampionatin. Ndërsa Tirana, nëse duhet të bëj llogari, nuk do të bëj llogari me qetësinë, me mbajtjen e vendit në raport me kundërshtar, por do të bëj llogarit me parat që duhet fitoj. Një ndeshje në Champions League për Tiranën do të thotë 3 play-offe radhazi. Do shkojmë atje. Jo, dakor, po. Jemi ke Tirana, unë pash te Teuta Skënderbeu. Gentian, juve si e pat këtë ndeshje? Mendoj që ka qenë një ndeshje ekuilibruar ku dyja skuadrat kanë pasur synim të mos humbasin. Dhe nuk mund të them që ka dalë një nga të dyja më e fituar, ku mendoj që edhe Teuta që është në një pozicion disi më komod, duke pasur ndeshjen brenda, u mendoj që mund të presupozohet një dy pikësh tjetër i humbur për Teutën, edhe pse pati mundësinë nëpërmjet atij goli, por në momentin që anullohet do të thotë që nuk ka bërë maksimumin për ta arritur golin e Teutës, në i cili ka është anulluar me VAR, me sistemin VAR, e shikojmë pak në studio, një moment i diskutueshëm, megjithatë Skënderbeu rrezikon shumë tashmë.
Sigurisht, Skënderbeu rrezikon, është në fund të klasifikimit, ka rrezikuar që në fillim, dhe unë mendoj që ky Skënderbeu në këto momente po vuan disi ato ndeshjet e para ose humbjet e para, ku është vendosur më shumë në presion dhe nuk po arrin edhe në përmjet trajnerit të ri, edhe pse duket disi ndryshimi i trajnerit, nuk po arrin do të marri atë fitoren e dur për t'i dhënë një marsh tjetër këti Skënderbeu. Toli, ju e ulni kokën poshtë tabelës klasifikimi, shikoni këta, do më thënë, janë në pjesën frigorifer, apo vetëm shikoni këto Tirana, vendi parë, Champions League, me kë... Jo, shikojmë dhe ne, shikojmë gjithë ekipet, normalisht shikojmë ato që kemi sa më afër, po shikojmë dhe me Skënderbeun që është ndeshja e radhës që kemi ne. Edhe dim që do jetë një ndeshje shumë e fortë sepse Skënderbeu do fitoren, gjithashtu dhe ne. Edhe kemi menjen gjithmonë me sa pik dilni kampion, ne keni bërë sapin. Shumë është diferencë e madhe. Nuk e mendojmë për me sa, po ne shikojmë të fitojmë ndeshje. Nuk e përdorni dhe... makinën llogarisë aty te Tirana? Do të bësh çdo javë. E përdorim, po. Do të bësh çdo javë, të thotë sa mamaj, çdo javë do të mandej rradhës, vetëm ashtu del kampion. Janë tre faza të luajtur. Po ti marrësh mesatarisht 60 pikë, pjesëtim për tre faza i bie që për çdo fazë marr 20 pikë. Pra minimalisht do marrësh 20 pikë. Si merr 20 pikë me 7 fitore? Duhet llogaritin. Natyrisht, po me gjatë ose 6.88. Si e thatë Xhupa? 6.88 ose 7 fitore. Ti që jemi Tiranës, më mirë të marrë mendimin e një basketboliste, sepse do japi mendim, dhe të mi asë një anë. Qa mendimi ke për Tiranën? Del kampion? A përshtypjen se i ka gjitha mundësit për dal kampion. Po e thua si tifoz, apo vërtet nga ndeshje që kanë luajtur? Edhe nga ndeshje, edhe nga lojtarët që ka, kam vënë edhe më thënë që ka gode lojtarë. Po ka që nuk më them diçka më tepër, sepse... Pa tjetër. Kampionati për titullin është zgjidhur. Si mendon Levendi? Tirana kampion është 100%. 100%, a? Nuk ka 99%. Jo, 100%. 100%. Toli nuk thotë ashtu, është diplomat, thotë jo për Tirana, jo për kështu. Lejon marat. Të flasin tjerët. Absolutisht. Gendi, vetëm Kupat e Europës janë një diskutim i madh. Kupat e Europës janë diskutim i madh. Mendoj që tashmë është vendosur në përmjet kampionatit se kush do tjetë në Kupat e Europës, pak a shumë. Është Kupa e Shqipërisë ajo që do të vendosi vendin e... Se kush do marri biletat europiane. Kush do marri biletat në për vendin e 4 me i fjallë që... 7 cm, 7 mm, 80 mm, me të se bëngë 1 mm, në më dhëndë nuk matet në me fashë. Jo, metafora është milimetrik, Riza, nuk është me centimetra, me jetë ti e do me centimetra, unë ta ja përgjitë. Në më dhëndë, gjithë dhe është, gjithë dhe është, lëtarë, po vjenë, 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 po Mirë, jemi rikthyer në studio dhe diskutojmë për kampionatin shqiptar të futbollit, i cili tashmë duket se ka zgjidhur, le të themi, majën, por ka shumë pikpyetje për sa i përket fundit të tabelës klasifikimit, biletave europiane, të cilat çojnë sallonet e mëdha të futbollit europian, por natyrisht edhe ndeshjeve të tjera, të cilat kanë qenë, le të themi, barazim Tirana me Kuksin. Kuksin, Genti. Në syrin e specialistit se tani e i qetë, ka qenë një trajner i cili ka qenë me Luftarin, Flamurtarin, Laçin, Tegjilani, e ke provuar dhe këtë, le të themi, gjithë të tutat e trajningut, tani e i qetë i shikon si specialist futbolli gjykon më mirë. Pra ne, i më shoj kësaj dhe duhet të pyes ty. Jo, është e vërtet kjo, sepse normalisht... Lejo që nuk them ju, për ta bërë më friendly emision. Ska problem, ajo, absolutisht. Biles, mirë bën që fletashu, kështu që... Mendoj që është e drejtë ajo që thoni ju, tashmë unë i shikoj qetë sepse normalisht nuk kam presion ndeshjeje apo kundështari. Mund të them për ndeshjen e Tiranës dhe të Kuksit, unë mendoj që ka qenë një ndeshje disi nuk mund të themi e fiksuar, por në momentin që Tirana është një skuadër që është aty lartë dhe e ka zgjidhur çështjen e vendit të parë, unë mendoj që ka qenë një ndeshje për mos të humbur. Kurse Kuksi jemi mësuar që këtë vit me shumë me shumë tregon, nuk ma tregon. Jo, Toli nuk mund të thotë që futemi për këtu, që domethënë
në fazën defensive se kanë marrë 20 pikë në një fazë, 20 pikë te fazë. Në fazën defensive janë si me gladiator, nuk rrifën. Aty nuk kalon as miza. Shiko, është ky sistemi unë kam folur, si... kam folur shpesh për Tiranën në shumë emisione të tjera dhe kam analiza ime që unë kam bërë kësaj Tirane, që në fillim të shikoj. Mendoj që iku jeta te shkolla futbolli akoma se kam mësuar. Jo, iku më tiku gjithë. Po jo, po ti te shkolla futbolli ke qenë. Mos u merr me gjëra personale, vazhdo zotëri, jep mendimin për ndeshjen. Çfarë lidhje ka? Dakord, po më që thua që se si i ka ato, po modulet e lojës janë përcaktuara. Edhe Tirana modulin lojë, sa e ka përcaktuar. Në anën defensive është një ekip po ka, i cili... Brojët sa di ka, ti e dy me sëshorët e qëndër si ka dhe... Kërish këtë për jurës të leve, këtë për tini... Si? Ka automatizim. Automatizim do thotë mësimi për mëndsh i lojtarëve cilët janë brënda grupit, e njohin shumë njëri tjetin, dhe sidomos në mbulim dhe ndulblim janë lojtarë cilët luajnë shumë mirë. Ky është sekreti i Tiranës se këtë vit po, në anën le të themi nuk rrifet kollaj ekipi. Nuk rrifet, kjo është. Nuk do të thonë fillon ekuilibrohet fushën e lojës. Pjesa nga mbrapa e mbrojtësave, se portieri shikon përpara, është domethënë ka një garanci të paktën psikologjike që loja domethënë është me rezultatin zero. Shikoj me hamburger Tiranën, nuk e shikoj kështu sausage, krendiçe, le të themi të shtrirë. Zakonisht futbolli ka tre këndshë. Në fushën e lojës. Jo, pra, domethënë më i mbledhur si ekip, jo i shtrirë salçiçe. Toli. E normalisht është dhe e që tha prove që dim njoni tjetrin, njifemi shumë mirë. Dhe gjithë kjo vjen dhe në si stërvitemi. Kemi pas ndeshje që e dim që ndoshta nuk i fitojmë, po hym brenda për mos i hum ato ndeshjet. Edhe kështu kemi vazhdu deri sot. Do më thonë, e para shikojmë mos hajmë gol, edhe dyta kemi besim shumë njoni me tjetrin që do shënojmë i gol. Po nuk shënum të pakten marim diçka nga jo ndeshje. Tirana është në fakt një vatër që zakonisht, historikisht ka gluar probleme me diadina, shikoj do më thënë qëtë tani. Nuk e di, ku shiko ka dhe në këtë deponin e qëtësis? Si, gjithmonë, edhe tani që jemi, kemi ikit disa pikë para vendit dytë Laçit, jemi duket edhe kësë tërvitja që nuk ka ndryshuar si gjë. Jemi gjithmonë me një të mënyrë, një të ritmin e stërvitjes, nuk e kemi ullë akoma. Më thonë që ma të shumë të mund thonë që Tirana tani po qëtësot, po nuk është fare kështu. Edhe është edhe një mentalitet që në ka kryu dhe presori dhe gjithë stafi që stërvitjemi fort deri në ditën e fundit, deri në ndeshjen e fundit. Pra ka pak Skënderbeja aty, sepse është Tefik Osmani, është Orges Shej, është Kristi Vangjeli, ka eksperiencë Champions League, le të themi Europa League. Normalisht, që ka qenë Tiranë, domethënë Tiranë s'ka. Le të lutem të formuloj pyetjen, nëse mundesh. Ose hajde, thuaj ti pyetjen. Dakor, po domethënë unë mendoj që Tirana dhe Skënderbeu kanë qenë të dyja, por kanë qenë Tirana shpeshherë. Pjesëmarrëse e cila ka kaluar, e ka kaluar, po mirë, po them. Pra, këtë pra bëletë për Tiranën, jo ta shpjegojmë, se ta shpjegojmë. Nuk je i Tiranës, je i FSHF-s. Unë jam i Tiranës, domethënë e ke pse. Unë jam Mirza Tiranës, statistikisht. Ti je tani te Federata Shqiptare e Futbollit. Jam në punë, po them se ka marrë studio për këtë punë. Po them që nëse do të thuash për Tiranën, do ta masësh me kutin e Tiranës. Tirana ka kutin e saj, ka nivelin e saj, ka të gjitha gjërat që ekzistojnë në futboll, Tirana i ka arritur. E kuptoj. Domethënë, nuk është se ka Skënderbeu, po them që Skënderbeu është i mirë, lojtarët që janë aty, ata që drejtojnë nuk janë të mirë. A mund ta pyesësh? Por flasin për Tiranën, Tirana ka breza pa fund në futboll, fitore, lojtar, golashënues. Histori. Historit pa parë. Klasin protagonistin që ka qenë fushën e lojës. Oke, jo, jo, nuk do flasë, më mirë shkojmë të kronikas, nuk ka mundësi. Për mbledhje në ndeshjes, Kuksi Tirana dhe jemi këtu. Mirë, Gjupa, Kuksi Tirana, si e patë këtë ndeshje? Jo, unë e pashë ndeshje të ekuilibruar për saj përket mënyrës e ekzekutimit lojës. Të dyja ishin të kujdeshme. Kuksi kërkoj më shumë teritor për saj përket për ta fituar ndeshjen. Mendoj që nuk pati forcë për ta fituar ndeshjen. Më duken dhe disa probleme fizike, që në momentet caktuara, sidomos në pjesën e dytë Tirana ishte më e freskët, mase është ajo pjesa e marrjes të ngarkesës maksimale për sa i përket disa lojtarëve të skuadrës Tiranës që mund të them 18 lojtarë janë në gjendje pune, edhe ndryshimet kur bëhen brenda grupit bëhen dhe marrin gjithmonë minutazhin e dur, kurse për sa i përket pasaj pjesës tjetër atë që tha dhe Sulca më përpara në lidhje me terapinë që është krijuar skuadrës, ka një filozofi në futboll që zakonisht skuadra është pasqyra e trajnerit. Mendoj që
që i ka dhon tonet e veta, me qetsin e vet, pas edhe pozicioni që i ka luajtur si portieri, ka dhon gjithmon skuadrës qetsi, po jep tani edhe në rolin e trenerit. Portieri janë qet? Përgjithsi portieri janë qet, japin. Po si që i qet portieri, nuk mund të krijoj, që që mendoj ka krijuar atë filozofin e vet, dhe pjesa tjetër që mendoj që është më kryesore, sulmuesit kryesor Tiranës, vertikalizimet e topave që bëhen sidomos nga mesfusha, ndërthura ndërmjet repartit mesfushës dhe sulmit, në zonat boshe ka qenë shumë efikase. Mendoj që Tirana për momentin është skuadër që edhe në ndeshjet transfert i ka gjykuar në pikpamjen sikur ka luajtur brenda. Ana psikologjike është e mirë dhe për momentin mendoj që është nga skuadrat top form në kampionatin shqiptar. Okej, mori kampionatin shqiptar. Mund i prodhoj këtë Tiranë para në Champions League, këtu është pyetja e madhe. Mund të shkoj deri atje me këtë ekip, do bëj ndryshime, do shkoj. Kemi diskutuar me Florin edhe herë tjera. Sepse aty e kemi gjithë që Tirana do të jetë prezente. Dy emisione më përpara që duhet filloj të mendoj që tani për sa i përket Champions League. Do të kishe venduar me kohë për atë punë. Jo, po do të filloj të mendoj tani sepse po si me kohë, si me kohë, si të mendosh me kohë. Ku dash kampioni që të mendosh me Champions League, të mendoj me kohë. Ja për ky është momenti. Tani, tani mendoj, tani mendoj. Do jetë ajo automatizimi, thatë ju, pak? Po, mësimi për mësë. Po, sole lojtarë të rinë, si të ta arishat? Jo, unë mendoj që do të arruaj grupin. Se nuk bëhet për njëra, okay, ja, këtë grup që ka. Oke, ja të kështë sepse e nisa, për nuk më lërë riza, më minoj komplet pyetjen. Kjo Tiranë, do ndryshoj si është plani, aty flisni, ulleni dhe në kafe, do jetë, letemi dhe sezonin tjetër, shumë personazhe do jenë aty? Se dim këtë gjë, se varet që zgjedhja ka trajneri, presidenti, ekipi, stafi, si komunikojnë me presidentin, po me qefe kemi gjithë lojtarë. Okej, mirë, po të bëj pytjen ndryshe, a janë të knaqur aty, a gëzohen, a ka shoqërit mirë, apo e shijojnë momentet e kampionatit dhe jo vetëm dhe jashtëfushë ekipi? Besoj që deri në këtë moment gjithë shumë jemi shumë të lumtur, sidomos njoni me tjetrin, kemi kriju një shoqeri edhe familje. Ndonë se jemi të gjithë paka shumë me njëjta mosh, edhe jemi shumë si shokë. Ti ke ke best friends aty të Tirana? Me gjithë rinë paka shumë. Me gjithë. Për shumë dhe unë në panel të me rizën nuk e kam mirë, po është pjesë e emisionit. Jo, unë me shumë veta, jo nuk ka veç një, dy persona, me shumë veta. Nuk, do me thënë, më mirë, në mirë më s'kështë arë në studet, si s'tjep kja si lajë. E kam mirë me gjithë, s'kojë mirë me gjithë, do jemi gjithë. Në atoj pra në i lajmë, se sot gjithë Rida Lili, në ndjekën të moment, edhe në gjithë ue, në gjithë bugur. Unë përthejmë realitetin kështë është rrimë me gjithë qunat, o njifejmë paka shumë dhe ma shumë nga vjetë, kështu i që... Ka një harmoni në grupë. Po, kemi harmoni të bugur, gjithë në gjithë. Dorisa, këtë javë ti do shkosh për reportasht e Tirana dhe gjithë, zbulosh lajme sepse është e vështirë. Ti ke lutë e ligën greke, si e ke parat, ke artë që andi, ke artë futbolin këtu? Tani edhe liga greke është e fortë, do mështë se kategoria e parë, po nuk shikojnë ai diferencë shumë të madhe. Thjeshtë janë kushtet që kanë Greqi, janë disa ekipe që shpezojnë ma shumë ke investimet e ekipit, por nuk shikojnë e diferencë shumë të madhe. Ka, si dhe mund, kampionat shqiptar ka forcë, fuqi, është, ka dhe teknikë, ka si që përshikojmë tani, po dalin dhe talenta. Mungon Greqia? Për jetes, po. Për futbol, oke. Për futbol, për shumë, nuk shikojnë nga Greqia, shikojnë këtu nga kampionatet e tjera. Jo, shikoj dhe në Greqi, normal se kam shok atje që lujnë në Superligën e parë edhe shikoj ndjek paka shtumë. Edhe të Olympiakos, të Ajeku, Paok, kam shumë lojtarë. Shok. Oke. Dhe shi kampionati grek ato që thot, ato loj nivelli është janë nivelli më të lartës e Tirana. O, ti ke luajtur Zhuba në kampionatin grek, me keke luajtur, me keke? Unë kam luajtur me Apollonin, po edhe me Kalitheja. Apollona, Athina dhe Kalitheja. Në letërmin Superligë, si bje, kategorinë e parë atyre. Kam tryshuar procedura, du me thënë, se normalisht gjerët e fullojnë, por zakonisht avantgarda e kampionatit grek, Olympiakos, Panathinaikos, Aeku dhe Paoku, janë 4 skuadrat cilat japin tonin kampionatit grek, ka nivelle shumë të larta, sidomos përsa i përket pjesës lojtarëve cilët janë përbërje, dhe mbi gjitha dhe managjimi brënda grupeve janë jashtëzakonisht studiuara. Qofse a i ka fatin të shkojnë në këto ekipe, do jetë një arritje shumë e madhe, qoftë për futbolin shqiptar, qoftë për atës individ, po mos harrojmë edhe për Tiranën, se mund të ketë një bonus, i cili
Mund t'i shërbej dhe Tiranës, por unë do t'i bëja një pyetje. Je komunitar me pasaportë apo jo? E kam dhe grek, edhe. Po, po, mund t'lush, domethënë edhe në Itali. Ajo, ajo është një bonus shumë, por mund t'i bëj një pyetje. Është bonus shumë me ekstra komunitar ka problem. Ti bën një pyetje shumë të saktë që the si shkoni me njëri tjetrin. Unë do thosha diçka tjetër. Si janë këto marrëdhëniet që këta kanë me njëri tjetrin për sa i përket anës kontraktuale? Do janë vitin tjetër ke Tirana? Nëse ky do i lëvizi. Jo, jo, nuk po flas që tregon. Po nëse ky do lëvizi nga skuadra, i bie që dikush tjetër të vinë në vendin e këtij. Dhe kjo duhet të jetë ai menaxhimi i grupit që skuadra ti përgatisë që tani këto momente që mos ketë hapësirë pasaj boshe për sa i përket Kupës Kampioneve. Mirela, nëse ne do shkojmë te koshat e tre pikëshe, do flasim edhe për kampionatin sepse le të themi do e cekim edhe basketbollin. Te kjo Tiranë çat pëlqen? Më pëlqen? Atëherë gjëja e parë që më ka pëlqyer tek Tirana edhe gjëja e parë që shef në fakt është trajneri, sepse ai të zhvillon, aty do marrësh. Pëlqen Shej si trajner? Shej? Orge Shej. Jo, trajneri thotë. Jo, trajneri është Mirza Libegaj. Jo, më jo, po flasim për futbollin këtu se do vitë basketbolli. Po, diet, nga që thënë kalojmë tek koshat edhe jo, do kalojmë tek koshat tash, edhe jemi çik te Tirana këtu, thash, edhe pastaj do vim te bota e koshave. Okay. Mirza Libegaj është nderuar natyrisht një basketbollist e madh, trajnere e aft, po jemi çik te futbolli sa ta lëmë këtë dhe do vim aty. Si e shikon, çat pëlqen te Tirana e futbollit? Pa tjetër si tifoza. Si tifoza, të pëlqen, qa, kanë loj sulmuse. Normalitetin. E di, unë ke qep basketbollin, di aty ke mundi, nuk e ke qep të futbollin. Ok, si e ke par Tiranën, mi jep një koment, sepse jemi ndarë këshu parcela, parcela, dhe nuk flasim më për ekipet e tjera. E të ti me Ignatin mund t'i apësh një koment, Levendi. Tirana, edhe në fush është një ekip, do më thëmë që... Ha. Ekipi, për mua është ekipi me i mirë. Po pse është me i mirë? Pse që ka Tirana? Që bën diferencën me tjerët? Që ti e shikon me syrin tënë? I ka të gjitha rolet e mbuluara, i ka, do më thëmë... Të gjithë luftojnë për njerë i tjetërin, do më thëmë, janë quna që luftojnë, do më thëmë. E kuptoj, mirë. Riza, se këtë e pytje da rezervoj ty. Dilema e madhe dhe diskutimi madhe në futbolin shqiptar është hapi që ne do të bëjmë për në Europë. A mundet kjo Tiranë me këtë kontingent që ka të heci dhe të prodhoj para, kualifikime, histori, në bëj praud, e ku di unë? Tani, deri te niveli 1.5 milion euro, në përmjet vetë formës dhe mënyrës e si zhvillohet e curia evropiane, i e fituar. Problemi është fitosh mbi këtë. Pra nëse fiton ndeshjen e parë që shorti të vë përball me një ekip relativisht më dobës se Tirana në Champions League, ti automatikisht hyn në play-offet radhazi, pra hyn në play-offin e Champions League-s, hyn në play-offin e Europa League-s nëse skualifikohesh nga ky Champions League-s dhe nëse skualifikohesh nga play-offi i Europa League-s hyn në play-offin e Conference League-s. Pra janë tre play-offe radhazi vetëm nga një ndeshje. Pra nëse një ekip do që të jetë përfaqësues dhe të fitojë të paktën të niveli 1.5 milion euro, duhet jeti përgatitur për të kaluar një ekip që është më ullët se sa vetë Tirana përsa i përket gjendjes përgjithshme, pikve që ka koeficientin kështu me radhë. Nëse do që vërtet tysh, do të thotë që nuk mund ketë as një ditë pushim, as ditën që mbaron kampionati, as ditën që shpallet kampion, as të, pra non-stop stërvitje, gjetja e pikave të dobta, përforcimi i ekipit, mbajtja në grumullim gjatë gjithë kohës, si ti je i gatshëm që ky sezon i Champions League-s për vitin 2022-2023 mos ndjej asnjë ditë pushimi. Për shembull, unë kur shikoj Skënderbeun kishte një shkëmbi Radas, ku diun sulmues Olainka. Futbolli nuk është çështje krahasimesh ndër vite. Se nëse ti ke krahasuar intensivisht në këtë emision krahasime ripetitive, sot nuk do ke krahasime. Nuk e kuptoj këtë. Krahasimet nuk kanë si ti jenë futbol, nësa ti krahason dy periudha ndryshme. Të që ti mund mërësh edhe me 80-ën dhe me 30-ën, krahasohet me Uruguayn e vitin 1930. Edhe thejme dhe shi që Uruguayn e vitin 1930. Kjo është kualifikimi me... Jemi aktualisht këtu, Tirana është një ekip i konsoliduar, është harmonik, sepse u morë vesh, i amortizuar, si shta dhe Edi, pra dhe thotë që ka nevoj për pak gjëra që të bëhet solid. Çak mund të jetë. Dhe niveli ku luan pra, niveli ku luan Tirana bëhet fjalë për të thash për zonën play-off.
nuk hynë dot në grupe. Do shkosh deri te play-offi, ke 3 play-offe. Play-offi i fundit është më i dobti nga të tre. I parë është më i fortë, i dyti mesatar, i treti i Conference League-s është më i dobti. Ekipi forcohet nga dita e parë në kampionat deri në ditën e fundit kur del kampion, në kampionat në ndeshje ndërkombëtare, niveli dhe shkalla e vështirësisë rritet. Pra ti ke luajtur në kampionatin shqiptar, do shkosh në kompeticion që është më i rëndësishëm. Dhe duhet të jesh i përgatitur. Tirana ka një eksperiencë kualifikimesh në Champions League të shumë viteve, një periudhë rreth 30 vjeçare, që vazhdimisht kualifikohet në Kupat e Evropës, po dhe veçanërisht në këtë Champions League. Tani duhet të ruaj traditën një, por përforcimet, domethënë shikoj, Tirana është ekip i fortë. Tirana ka portier shumë mirë, Tirana ka mbrojtësa shumë mirë, Tirana ka mesfushor shumë mirë, ka sulmues. Pra është ekip i konsoliduar. Pyetja është për Champions League. A janë? Ta Champions League-n ta thash, nëse e ndan me nivele, hajde të flasim. Sa pra, ky është diskutimi, se po niveli për Tirana, ti mendon, shikoj tani. Nëse grupet e Champions League-s janë 8 grupe nga 4 ekipe, 32 ekipe. Nëse më gjen ti një nga ato 32 ekipe që e ka buxhetin 1.5 milion euro, hajde më thuaj mua. Po them në grup, nëse ti, po jam pra se kështu the. Po them për në, po një hap pra ne po them dakord. Ne po themi pjesëmarrja e Tiranës në Champions League, ne themi edhe turn e parë, edhe turn e dytë, edhe turn e parë është me në nivel më poshtë se vetja. Për të dytin do të thotë. Po them, si mund të jetë performanca e ekipit, po them shkoj në për grupe se e di që është gati investicion shumë i vështirë. Nga sa kam parë un ka një, domethënë, një periudhë kohe, e cila i jepet të drejtë ekipit që të pushojë. Dhe un për këtë nuk jam. Nëse ka sakrificë, ky është momenti i sakrificës. Nëse ekipi duhet të jetë, jo, unë s'po them që mos pushojnë lojtarët. Lojtarët me grupe mund të pushojnë, ekipi s'mund të pushojë kur. Pra ekipi nëse marron kampionatin sot dhe do luash pas 3 ose 4 javësh futboll në Champions League, atëherë disa lojtarë mund marrin 3 ditë pushimi, disa tjerë 3 ditë pas tyre kështu me radhë, por ekipi do të jetë në mënyrë të vazhdueshme në stërvitje. Stërvitje dinamike që thjesht, ëh, që mos ulesh. Unë mendoj kështu dhe kështu duhet të jetë forma dhe një fjalë vetëm dhe e gjithë periudha midis fundit të kampionatit dhe fillimit të aktivitetit ndërkombëtar Champions League, duhet jetë e veshur me shumë ndeshje miqësore. Domethënë, zakonisht ne jemi orientuar drejt stërvitshmërisë shumë të madhe. Kurse unë them, duhet jemi drejt ndeshjeve miqësore. Me zari sa vendimi ke? Njëjtin me Rizën apo? Unë e nisa pak më parë të thosha për këtë Tiranë tashmë. Okay. Që e ka, mendoj e ka faktuar që e meriton këtë kampionat dhe ka qenë shumë solide dhe stabile gjatë gjithë kampionatit. Është një skuadër që ka krijuar një mënyrë të luajturi, është një skuadër që unë mendoj ka një stabilitet mbrapa dhe ka një, po ta shkosh me vëmendje, është e vetmja ose po për mos të thënë e vetmja, është ndër skuadrat që ka një lëvizshmëri në çdo repart. Pra, është një skuadër që është gjatë gjithë kohës në lëvizje. Dhe kjo e bën Tiranën pak një ekip pak më të vështirë se sa të tjerat. Është skuadër që luan topin gjatë gjithë kohës dhe është skuadër pa top kështu në fushë si. Sigurisht lëvizjet pa top janë më të rëndësishme se sa ajo me top, sepse në momentin që nuk lëviz lojtari nuk lëviz pa top, atëre ska, specialist, atëre ska shumë se deri te penaltitë ka. Edhe një herë tani, mos jaro mua sepse Riza nuk ka vite që nuk merret tani me organizimin e futbollit femrave. E ka lënë futbollin pa top. Lutem, un paktën shikoj shumë pak lëvizje në kampionatin shqiptar, futbollistë që lëvizin pa top, hapin zona. Pra un po them që Tirana po bën këtë fenomen. Tirana po bën këtë diferencë. Pra është gjatë gjithë kohës, një skuadër gjatë gjithë kohës në lëvizje, është një skuadër që gjatë gjithë kohës kërkon të shkoj në përmjet pasimeve të shpejta dhe në lëviz shmëris të lojtarve në sulëm. Dhe ajo e ka bërë gjithmonë Tiranën më të vështirë se sa ekipet e tjera. Pra ekipet ndihen gjithkohës në vështirësi në përmjet lëvizjeve të lojtarve kundështar që të Tiranës që besoj trajneri Shej është ka një merit shumë të madhe në këtë pjesë sepse është ai që i stërvitë dhe mendoj që ja u ka ngulitur si të stil loje. I tregon sekretet si e keni kështu, e dini ku do dalje ai shoku, nga do elçosh majtas, si do vi aksioni, goditje standarde? Jo, jemi stërvit shumë herë, shumë për këtë gjoja që qa ka shoku i ekipit. Për shembull, e dim shumë mirë qa të mirë ka Gjigja, qa të mirë ka Seferi, qa të mirë ka Da Silva, njifemi shumë mirë edhe punojmë lartë aty. Gjithë luajnë për njonin, edhe njoni luan për gjithë. Edhe kjo është duke deri sot që kemi edhe të ndeshim. I për shembull çat mirë ke që thon, për shembull sot Xhixha për ty.
Se di, 8.5 gjithë, okay, nuk e di, nuk e kam pëtë me herë. Atër, qatë keq e ke? As keq e s'di që ka. Dorisa, bëj pëtje ti toli, tani unë nuk e pëtë mase. Nuk kam qëfar të pëtë s'po në le hapsi a pare. Për të përmbyllur. Tani, ajo loj është pjesë analizës që bëhet, analizë matë që janë elementet kryesor, qoftë pasimit, qoftë volumeve të përsa i përket metrave të në fush, ose intensitetit, ose shpejtësis, gjitha këto merren, grumullohen, arshivohen dhe pasaj momentet caktuara, punohet në përmjet stafit që janë klasifikuar gjërat si mas reparteve. Mendoj që nga njerë nuk duan dhe shumë pjesë teorike, po duhet ajo automatizimit si që thamë përpara, mësimi përmend, që aje di shumë mirë vendosin se ku vendosin gjitha dhe me një pas gjatë, ose me një goditje në hapsirë kohë, mund të gjenë kohën e durë lojtarin cili ai mund të shënoj. Këto krijon edhe në përmjet ushtimeve që bëhen gjatë servites, po mbi gjitha besimi kryesor është që këta kanë unifikuar grupin për sa i përket ndeshjes. Dhe unifikimi i grupit në ndeshje krijon dhe besimi pasaj që edhe nga ana psikologjike, zakonisht kur je me lojtarin brenda fushës e percepton e shikon edhe mënyrën kur nuk ecën mirë dhe mënyrën kur ecën mirë, kështu që mendoj komunikimi që bëhet në mënyrë verbale. Kurse për sa i përket pasaj asaj tjetrës që duhet të jetë kryesorja, mendoj që lojtarët kryesorë që janë skuadër për vitin tjetër duhet ta mbyllin kontratën përpara se të fitojë Champions League. E kuptoj. Sepse do kenë pjesë emocionale të dyfisht. Dhe zakonisht kur është pjesë emocionale dyfisht, është problem pasaj për të shprehur në ndeshje. Nëse ai nuk e mbyll kontratën më përpara, do mendoj se ku do shkojë. Dhe ajo pasaj nuk e lejë që ai të shprehet mirë për sa i përket ndeshjes. Janë sa lëvizje në basketbol janë shumë të vështira, për shembull 3 sekondë që kodi unë që futesh, ë? Po, 3 sekondë. Si është ajo kur domethënë 3 sekonda, si është pallë? 3 sekondë që në zonë është, nëse qendra ose pozicioni 5 qendron më shumë se 3 sekonda në zonë statik pa top, është faull dhe merr kushtaj, po. Kam dëgjuar që janë disa ekipe futbolli vazhdojnë dhe mundohen të bëjnë fotokopjo të filozofisë të basketbollit, pra që mos qëndrosh të Dorisa, ti që është lëvizës gjatë gjithë kohës në zonë. Nuk e di, ka ndonjë profesor Mezani, ka ndonjë Shiko, basketbolli është një mundësi e mirë për futbollin për të marrë shembull, sepse është gjatë gjithë kohës në lëvizje dhe kështu që normalisht kanë filluar të kopjojmë tashmë se ne e dimë gjithë që basketbolli është sporti më inteligjent. Domethënë Riza se ti je për këto. Unë jam i prem. Për çfarë je i prer ti? Valla më për spoluarët me dorë? Pse? Po jam. Ajo, sigo. Ajo që 3 sekondë që është kjo offside artificial që ka dalë ka rreth 50 vjet që ka bërë Ajax i Amsterdamit, që bënte offside-in artificial, po kishte nivel shumë të lartë mbrojtje që dilte mënyrë perfekte. Leveli lu basketbol dhe se ti e gjatë, në për ekipe, luni? Jo. Nuk luni, dikur, maj mëndu këta lojtarët e Tiranës e ka qenë, gjithë sportet, basketbol, pipong e gjithë me rralë, tani nuk ashtu, nuk ka pas dhe kushtat. Toli, bërni në servitje sportet tjera? Jo. Në më basketbol, jo, jam që këshkur të rrë. Playmaker, vetë, më është. Me zani ka qenë kod tjera atër, kur bërni shumë sportet, sportistët, apo jo? Dhe ka qenë jashtë zakonisht shumë efikase. Se? Sepse t'je mundësin t'jesh akoma dhe më i përgatitur. Normalisht, unë mendoj që nuk është fakt kuj që po e them unë, por skuadrat jashtë. Një, po të marrë shumë kryesorja. Barcelona është një nga skuadrat që e përdor jashtë zakonisht shumë basketbolin. Kështu që është jashtë zakonisht shumë i rëndësishëm. Basketbolin Barça? Po. Këtu do e të dhjetë, skemat. Sepse, thonë... Po fletë për servishmërin në basketbol, jo për skemat. Ne shqip flasim me njëri tjetërin, nuk kemi nevojnë për përkrysin këtë moment. Ka dhe diçka specifike tani. Riza, më letë... Po them që besoj që unë atruat, pa të them, me zani tha që... Me letë a pyës, lutë. Tek Barcelona, luajnë shumë basketbol. Dhe mediat katalane kanë thënë skemat e Barcelonës gjenë me të basketbolit, kanë marrë nga... Si gjenë me fusha basketbolit, 20 metra, fusha dhe fusbolit, 7000 metra, si gjenë. Ska lidi më në miniaturë, se nuk është ashtu, nuk është ashtu. Kjo është për pos pjesës, thash, stërvishmërisë që është shumë e rëndësishme, është jashtë zakonisht shumë e rëndësishme që një sportist jetë shumë i aftë në shumë sporte dhe po të shkosh me vëmëndje shumë sportista që janë shumë të në nivel shumë mirë, kë janë shumë mirë në shumë sporte, jo vetëm në një sport. Ma kesh kuptoj e, kur thash unë që kam qenë me të lorat me dorë. Që jo më kotë foli dhe Riza që... Kanë qenë shumë sport që jatë e në për klube dhe ka pas hapsirë. Se ishte dhe basketbolli, shu i që prandaj. Edhe dyta metodika basketbollit... Do të shkoj për një break... Shkojmë pak në publicitet dhe rikëthemi, jemi këtu sërish. Dorisa, shkojmë për break dhe një.
Mirë, jemi rikthyer këtu, naturisht do të flasim në këtë pjesë edhe për Dinamo, një moment shumë i vështirë për në ndecen blu të kryeqytetit që tashmë gjendet në fund fare. Zhupa, ke luajtur me Dinamo, ke trajnuar atje ekipe, situata, sa vjen e bëhet më keq për Dinamo? Ja, shiko, unë mendoj që Dinamo, e kemi thënë dhe më përpara, u formatua për të qenë skuadër e pjesës Evropës. Po mendoj që mënyra se si u formatua ishte e gabuar, mendojën. Puret në skuadër, është ajo unifikimi grupit, do më thënë, mendoj që nga edicioni kaluar i larguan 10 lojtarët, tu është punuar gabim, u morën lojtarë 3 dhe nuk mund të bësh një skuadër me 22 lojtarë dhe ti futesh në marshin e dur që kjo skuadër do më thënë tjetë në avantgardë. Kurse për sa i përket pasaj dhe Ignatjes, mund të themi që janë dy lloj terapish për momentin. Dinamo bëri ndroi 3 trajner dhe nuk pati rezultat. Ignatja ndroi 1 trajner dhe ka një rezultat shumë të mirë. Ju ka marr maksimumin lojtarëve. Mendoj që cilësitetet e lojtarëve të Ignatjes mund të jenë ke mesatarja, por me performancat që kanë krijuar kohët e fundit e kanë rrit bonusin e tyre, kurse Dinamo nga një performancë shumë të mirë të lojtarëve që erdhën në letër, mendoj që dolën në aspektin teknik dhe taktik, me rezultatet që kanë marrë, janë ullë shumë bonuset. Kurse pjesa tjetër pasaj filozofisë Dinamos, mendoj që duhet marrë edhe njerëz cilët e njohin filozofinë e Dinamos, njerëz cilët kanë eksperiencën e dur dhe njerëz cilët kanë qenë pranë klubit vite të tëra, për të marrë dhe një fjalë të mirë ose për të marrë dhe një mentalitet për t'i përshtatë kësaj skuadre. Mendoj që për momentin është shumë vonë. Okay. Gentian, Dinamo, Ignatia, si e patë këtë ndeshje? Un pash një Ignatia që kishte shumë dëshirë të fitonte dhe një Dinamo që vazhdoi të tregoj akoma dhe njëherë në këtë ndeshje, ajo skuadër që ka, që është në gjumë, është në gjumë, do të thosha ka qenë gjatë gjithë këtij viti në gjumë dhe vazhdon të jetë në gjumë. Pra, një dëshirë aq të madhe për ta fituar atë ndeshje. Është ajo që tha pak më parë dhe presori, un mendoj që Dinamoa në letër cilësitetin e ka shumë të mirë, por nuk ka arritur asnjëherë të marrë maksimumin lojtarëve. Ndërsa Ignatia në këtë ndeshje u mori trajneri, u mori maksimumin gjithë lojtarëve, edhe pse pa i hequr asnjë presje, mendoj që kanë cilësit dhe tek Ignatia. Gjithsesi, unë mendoj që kjo Dinamo nuk arriti në gjithë të kampionat, nuk arriti asnjëherë të tregonte një mënyrë të luajturi, nuk arriti asnjëherë të ngrihej në nivelin që është pritur. Për post ndrimit të trajnerave, unë mendoj që ka qenë e gabuar pa diskutim, sepse është ndërtuar gabim, ka vazhduar të luaj gabim dhe nuk ka shprehur absolutisht asnjë gjë. Pra ne kemi parë një kampionat të tërë, një Dinamo që nuk ka treguar një mënyrë të luajturi. E kjo më vjen keq sepse investimi te Dinamo është bërë jashtëzakonisht i madh. Nuk është i vogël dhe çka ka ndodhur aty? Si ka mundësi që nuk ngjit? Është një gjë që nuk shkon. Po nuk kanë arritur të marrin maksimumin këtyre lojtarëve. Unë mendoj që po ta shikosh me lojtarët e duhur për fanelën e Dinamos, kjo është një pyetje e madhe. Shiko, ata janë lojtarë që kanë lëvizur në shumë skuadra dhe normalisht kanë bërë eksperiencën e tyre aty në për skuadrat që kanë qenë. Dikush ka cilësi. Sa kartona të verdhë morën me Ignatin, ndeshja decisive e kampionatit nga Dinamo? E pra, unë këtë po them që nuk ka arritur dot të marrin maksimumin. Sepse në ndeshje që ti e ke jetike, domethënë, kalojnë shumë lehtë lojtarët dhe bëjnë golin atë parë. Këtë tregon që ekipi Zhupa nuk diçka ka. Ekipi ka pjesën e mbrojtjes e ka me probleme. Dhe ka kohë që ka me probleme. Atëherë mendoj që tu merr një projekt madh dhe arkitekti i cili do ndërtoi këtë projekt nuk është në gjendje ta çojë përpara. Atëherë këtu mbaron filmi. S'ka më. Do të filluar vitin tjetër mendojnë. Kështu që përgjithësisht nuk janë ke lojtarët. Përgjithësisht janë ke njerëzit që kanë zgjedhur lojtarët. Dhe mënyrën se si e kanë perceptuar ata për ta çuar të skuadër atje ku duhet. Ne fusim bisedë Ermal Barushin, drejtorin e përgjithshëm të Dinamos. Përshëndetje Ermal. Përshëndetje Ermal. Mbrëmje, mbrëmje dhe përshëndetje të gjithëve. Në fakt do doja kjo intervistë ishte për Dinamon me një performancë tjetër, një Dinamo që në fillim sezonit dikush tha që do jetë në Kupat e Evropës e s'vën, madje njerëz ndryshëm thanë që do dalë kampione. Kjo Dinamo tashmë e ka të vështirë të siguroj të play-offin për qëndruar në salonet e mëdha të futbollit shqiptar. Gjendeni në një pozicion shumë të vështirë. Në fakt Altina, asnjëri edhe ne vetë nuk e prisnim këtë, le të themi të ishim në këtë nivel në renditje,
Por kam përshtypjen që Besa i gjatë kishte Dinamo për ligën 10 vite, soli në këtë situatë. Kjo tregon fakti vetë që le të themi pritshmërit ishin aty ku duhet ishin. Gjithsesi duhet të them këtë që distanca e madhe e viteve në të kaluarën dhe rikthimi i Dinamos në elitë në futbollit shqiptar, natyrisht që do kishte edhe pengesat e veta rrugës. Gjithsesi duhet të them që Dinamo në aspektin e përgjithshëm të klubit, ju e dini vetë, ju vetë thoni edhe në media dhe në ambientin tërsi, në ambientin futbolistik shqiptar, thoni që Dinamo ka qenë në elitë po themi në strukturat e veta. Duhet të them që fillimet kanë qenë shumë vështira, sepse në tërsi Dinamo është ndërtuar nga, le të themi, nga fillimi. Por në aspektin sportiv, lidhje me ekipin e parë, ne kemi dështuar dhe kjo është dukshme, por duhet të them këtë që neve në fakt se ndigjova dhe aty në studio që është nuk përjapim rëndësi, po themi figurave të vjetra Dinamos. Kjo është diçka pa sens, sepse të gjithë e din që ne shilojmë faktimisht të gjithë. Se kuptoj, nuk e ka kuptuar Mali. Ja, edhe njerë, Zhupa. Nuk e kuptove shprejnësime, nuk thash nuk japim rëndësi, nuk thash duhet me një eksperiencë, sepse ti ke drejtuar... Kush janë këta ekspertët që ne nuk i kemi afruar në klub? Një minutë. Unë di që të fakt... Po tani, ju, ti thua që Dinamo është projektuar për të qenë kampion, apo ja, fillim të sezonit? Nuk e, ku e ndigjove këtë nga unë? Si nga ty? Po në intervista pra, kur keni bërë skuadrën fillim. Tani, Dinamo po delin nga kategoria. Atëherë, presidenti ka thënë që dëshira ime është... Presidenti është korrekt, ka bërë pagesa si thonë ju në rregull. Po, tani aty dëshira e presidentit ka qenë që të shkojë kampion, të bëjë kampionatin, të fitojë kampionatin dhe të ketë prezantim në Champions League. Natyrisht, këtë gjithë edhe tani shiko, edhe unë e pranoj. Si duhet normale. Ju duhet të pranoni gabimet që mund të keni bërë sepse rezultatet tregojnë që nuk ka asnjë lloj rezultati për sa i përket mbarvajtjes së skuadrës për të qenë në avangard ku ka qenë Dinamo gjithë këto vite. Apo ja. Duhet të pranoni këto gjëra. Kështu që tu pas avangard ka 10 vite që ka qenë shkëputur kategoritë parë. Jo, një minutë, 10 vite kanë qenë me njerëz të tjerë. Tani është i presidencë e re, e cila i ka dhënë objektiv vetes, ka bërë dhe investime financiare, të cilat ato investime financiare nuk i justifikojnë. Patjetër që objektivi i presidentit. Ne po diskutojmë për një Dinamo, nuk po diskutojmë tani kush ka qenë, kush ka i ka Dinamo. Ta aktualisht jeni ju atë drejtim. Ju duhet të çoni më lart. Okej, Edi ja një sekond. Barushi, atë që dua të themi, se vetë kuptoj pyetën. Ja, po dakor. Kush janë këta thotë? Tani nuk mund thotë çu tani për njerëzit që kanë punuar atje, se kanë nivel shumë të lartë. Barushi, tani pse kjo Dinamo ndodhet këtu? Kjo është pyetja e madhe. Atëherë, Dinamo ndodhet këtu sepse Dinamo ka dhënë shumë besim, ka dhënë shumë besim te ndërtimi e komplet strukturës të kujt ja ka dhënë këtë besim? Ja ka dhënë trajnerëve që kanë qenë në drejtimin e skuadrës. Po pse trajnerët i kanë bërë blerjet, nuk ka pasur blerjet, piketimet, nuk ka një bord që të flasin gjithë me radhë, si ka ndodhur? Po, naturisht, Mezani, sa të kemi edhe lidhjen me Ermalin sërish, nuk funksionoi, nuk u gjetë. Ishin çdo gjë që nuk shkonte. Shiko, ti kthem... Vetëm pak se kemi Barushin, po. Ti kthem kësaj që foli Barushi. Është e vërtet ajo që pse edhe është shumë e mirë ajo që ka bërë Dinamo, ku i ka dhënë besim trajnerit. Për post, pasandej, gjithkush duhet marri përgjegjësi për gabimet që ka bërë. Por realisht, në futbol, kështu duhet funksionoj. Pra, çdo trajner ka dëshirat e vete dhe ka mënyrën e të luajturit vetë, dhe duhet marri lojtarët, me fjalë stafi, mbrava trajnerit, punon për të arritur... Sa Barushi që i dham shumë besim, mbase nuk duhet kaq. Barushi po! Trajnerët kanë pasur dorën e lirë të ndërtojnë skuadrën. Po! Trajnerët kanë pasur dorën e lirë të ndërtojnë skuadrën. Ne kemi qenë mbështetje për ndërtuar një skuadrë kompetitive. Po realisht, skuadrës nuk i ka mundur funksionoj.
Realisht, që duhet funksionoj? Asnjë gjë, qa ka kërkuar trajnerët, janë plotësuar, korekteza ka qenë maksimale. Dhe në aspektin, në lidhje me këtë, do të them që atëherë nuk funksionon ka kështu futbollin shqiptar. Do me thënë, sa më korekt t'jesh, do të thotë që na doli kundërta. Jo, jam dakord, por mbase nuk e përzgjedhjet e duhura. Trajnerët, lojtarët, gjithë me radhë. Ti mund të jesh korrekt, ti mund të jesh korrekt, por nuk bën zgjedhjet e duhura, sepse këtu përgjegjësi mbajnë gjithë, lojtarët, menaxherët, trajnerët, presidenti, deri te çdo njeri që është te Dinamo mban përgjegjësi për këtë situatë, apo jo? Po prandaj thash për punën e eksperiencës, nuk ja thash. Ermal, ta thash në kuptim tjetër që ta kuptoj, për të marrë një eksperiencë, nuk thash thjesht vetëm për. Okej, edhe që mos ngelim që se keni Skype, nuk na dëgjon gjithë, e kuptuam çfarë tham. Barushi, tashmë shikojmë pak tabelën e klasifikimit dhe vëmë. Ka shanse që Dinamo le të themi të bëjmë rregullin apo e keni parë biletën? Është në një fazë komplet. Ne kemi ndeshje me Kastriotin që fundi është një rival direkt. Ja pak tabelën, ja e shikojmë këtu në letë të madh, lutem. Diferenca e Dinamos me vendin është 28 pikë, 5 pikë. 5 pikë jeni me. Por Kastrioti ka një ndeshje më pak. Kastrioti ka një ndeshje më pak. Ka diçka në xhep, domethënë një ndeshje që duhet ta ruaj. Kapsira akoma. Ëh, kapsira? Gjithsesi pra, kapsira se ja rreth 27 pikë në lojë. Ja 27 pikë. E ka Dinamo forcën, është mbledhur ekipi, jeni mbledhur me presidentin, keni folur ç'a mund të bëni? Kemi bërë në një patjetër, edhe mbas se një e katër e garës është tani. Patjetër, edhe mbas ndeshjes djeshme kemi bërë një analizë, edhe sot kemi bërë një analizë, kemi dalë në disa konkluzione që mendoj që do i bëjmë me dije nesër. Gjithsesi duhet të them që do ketë dhe, natyrisht që do ketë dhe masa disiplinore, do ketë dhe masa administrative, për, po themi për gjithë ekipin, dhe të shikojmë, ecim për para, çdo gjë do... E kuptoj, kishit dhe incident me tifozët, dollën, kërkuan, doni rezultate, që ishte? Po tifozët, në thejë, tifozët kanë drejtë, sepse kanë pritur Dinamon në bas 10 vitesh të rikthehet. Po? Pavarësisht se ne kemi qenë, po mundohemi që të plotësojmë gjithë, po themi të plotësojmë gjithë dëshirat edhe tifozëve, edhe të pjesës tjetër që na mbështet. Okej, të bëj një pyetje. Nëse goja s'bën gjë, Dinamo bie një kategori tjetër më poshtë, ngelet presidenca, ngelet stafi, projektet vazhdojnë? Atëherë, presidenti Dinamo, zotri Adrian Bardhi, ka një projekt shumë më fat gjatë me Dinamo. Dinamo nuk është vetëm, ju e shikoni vetëm në aspektin sportiv, por nuk është vetëm ashtu. Dinamo po bën investime shumë madhe në futbolin shqiptar. Konkretisht? Edhe rasti i procesit, ju nuk e dini që Dinamo ka kalu në shah. Po? Dhe kjo është një nga klubet vetë në kampionatin shqiptar që ka kaluar nga një shoqat në një shah. Dhe investimet kanë filluar me hapat mëdhaja. Ka pas projektet mëdhaja për akademin, po mundohemi që të mbyllim një qendër shërbitore. Nuk ka, asë një gjë nuk ka. Dështimi, okej, dështuam ne, dështoj presidenti, po kjo nuk do thot që në fund fare a i ka objektiva madhore për Dinamo. Mirë, le shpresojmë, ka ndeshje, ka jetë, ka shpresë. Nuk ka shpresë, në fakt shpresat dhe se fundit, po ka shumë ndeshje. Ne kemi synim vetëm për ligë. Okej, faleminderit Ermal Barushi. Nga eksperienca ime Altin, kam parë ndër vite që kanë qenë skuadra me diferenca të mëdha dhe përfituar titullin dhe pastaj kanë humbur. Qartë, natyrisht. E njëta gjë kanë në fund. Natyrisht, unë do shpresoja që gjithë ekipet të besojnë deri në fund, bëhet një kampionat i bukur. Ja 27 pikë në lojë, gjithçka është e mundur, pse jo, Dinamo të qëndrojë. Një emër, Mark, në futbolin shqiptar. Falenderoj për këtë lidhje. Tani nuk ka sens që Dinamo zbresi, e kupton? Nuk ka sens? Nuk ka sens. Të zbret tabela? Po, të zbret tabela. Nuk i njën tabela. Jam dakor, po në pikpam filozofike, mas 10 vjetës doli dhe prandaj mas edhe tifozët dhe njerëzit kërkojnë më shumë, por mendoj që
akoma s'ka hum trenit, si që thonë në gjuhën sportive, ka akoma dhe 7 ndeshje, mendoj që të mblidhen fort, edhe ta mundojnë që ta kalojnë të situatë, po pasaj për vitin tjetër, mendojnë që në qofse të vazhdojnë situatë e Superligës, dojtë vullen këm kryq për të marë, për të bërë një struktur të mamë sportive, sepse eksperienca njerëzve, përsa i përket, nuk është vetëm e pjesë në managjimit brënda grupit. Po në basa e Ermali e keq kuptoj. Po. E keq kuptoj. Unë i folëm në aspekt tjetër, jo e folëm në aspekt... Ermali flit për projekte, për Dinamo, për situatë, projekte për Dinamo... Individualisht. Se ngelesh individualisht? Zotnia ka thonë leket, mërë. E kupton? Ka bërë pagesat. Tash njerëzit që punojnë atje duhet marrin përgjegjësi për këtë punë. Se kjo është çështë futbolli. Ti mund të paguash lekët, po lekët ja jep një personi që nuk ta bën dot projektin. Jam dakord pra. Njëri do të pranoj gabimet, po trajneri nuk e kam zgjedhur unë. Po jo pra. Kush e ka zgjedhur trajnerin? Po s'është vetëm ke trajneri. Po të trajneri, lojtari, menaxheri, gjithë me radhë pra. Kjo është struktura e klubit. Nuk kam zgjedhur trajnerin në Dinamo. Pasi u gabua me një trajner me 2 me 3. Tani shikojmë trajnerin e 3. Po pra po, dakord, po italianer sa të mësoj emrat është e vështirë, po. Unë e theksova dhe pak më parë. Kjo Dinamo nuk ka shprehur asnjë gjë që në fillim kampionatit e deri në fund. Kjo aty është për të bërë një analizë shumë e thellë. Nuk është vetëm një analizë një ndeshje. Mendoj që ka çaluar gjithandej, por nuk thash, nuk mund t'ia vendos fajin një trajneri apo dytit apo tretit, sepse ky i treti që ka ardhur tashmë, siç e tha Derive, i duhet kohë për të mësuar emrat, nuk ka asnjë faj, i ka ardhur është futur në një, në një luft, do të thosha që mendoj edhe ai vetë nuk e ka ditur se ku po shkon, sepse normalisht nuk mund të vish nga jashtë dhe të mësohesh me skuadrën për 3 ditë, pa diskutim dhe kjo është pak e vështirë. Nuk mendoj që ai ka qenë në gjendje që të shikoj nga Italia ekipin e Dinamo se si luan apo si nuk... Mirë, ikim nga Dinamo, shikojmë dhe ndeshjet nesër që do të luhet, e rind kemi dy takime që do të luhen ditën e nesërme, por natyrisht ne do të shikojmë edhe le të themi Plorin, trajnerin e Vllaznisë, i cili është i pakënaqur për arbitrimin. Në fakt, ndeshjen me Partizanin, goli hapi shumë diskutime të mëdha. Ishte apo nuk ishte? Shojmë. Ok, Genti, Vllaznia Kastrioti, çfarë mendimi ke si do realizohet kjo ndeshje? Do realizohet në mënyrë më të mirë të mundshme, natyrisht. Nuk është ndeshje lehtë, mendoj që Kastrioti vjen nga moment pozitiv. Ndoshta dhe shpresoj mos të kenë kaluar në euferi, sepse normalisht shumë shpejt shkon poshtë dhe shumë shpejt arrin të humbasësh një ndeshje dhe nuk e kupton si e ke humbur këtë ndeshje. Pra Vllaznia nuk do ta ketë lehtë, por unë mendoj që Vllaznia duke qenë e favorizuar sepse luan në fushën e vet, dhe në momentin që do doje edhe të shprehet, mendoj që do ta dominoj këtë ndeshje deri në momentin që është për të zhvilluar kjo ndeshje, pa diskutim. Por trajneri është i ri, edhe pse ka qenë aty, nuk diskutohet, ka qenë trajneri i dytë, tashmë është trajneri i parë. Kërkesa e tij ose fjalët e tij janë të tjera nga ato që kanë qenë, pra motivimi është ndryshe. Do të kërkojë dhe ai që të marrë një fitore kundrejt skuadrës të Kastriotit për të qenë mendoj në rrugën e duhur për edhe pse Vllaznia mendoj që e ka kapacitetin dhe cilësinë ka për të diskutuar më dhe i goli me Partizanin edhe sot në konferencën për shtyp ishte Plori që diskutoi momentin mundohem që t'i qetësoj lojtarët do të mos merren me këtë. Mendoj është futvari, ka humb bukuria futbollit për mendimin tim. Vendosi vari, mbaroi, u anullu goli. Për ndeshjen të Uta me atë, ndryri varë dhe dha drejtësisht. Pra, do më thënë, varë mos e merë shumë, do më varë nga boj, apo varë më i mirë, po jo se ndryri. Në aspektin njërzor, njërzor. Në këtë fazë që jemi të kampionatit, në këtë fazë kampionatit që jemi dhe kupe, gjithsesi, mendoj që gjitha skuadrat, gjithë drejtusit, gjithë trajnerët, sidomos, janë disi të lodhur në këtë kampionatit gjatë. Dhe është shumë e rëndësishme të ruajnë qetësinë dhe përqendrimin për çdo ndeshje të radhës që do të kenë. Kështu që dhe Vllaznia është shumë e rëndësishme të ruaj përqendrimin sepse unë i pash shumë nervoz, të ruaj përqendrimin, të ruaj qetësinë sepse kanë dhe një ndeshje tjetër pa diskutim, ata kanë pasur problemin sepse e kanë quajtur, e kanë dashur të quhet gol, Partizani nëse do të quajë gol do të kishim një problem tjetër, do të kishin. Janë shumë e rëndësishme të ketë përqendrim dhe qetësinë në këto momente. Edhe trajnerin e ekipit Partizanit Mehmetin, i cili ka thënë këto. Shohim
sinkroni. Jemi këtu dhe flasim për Partizanin, flasim për ndeshjen e rëndësishme që do të luhet me Laçin, dëgjuam edhe trajnerin Mehmeti Zhupa. Jo, specifike ndeshje me Laçin, sepse Partizani është dhe në pjesën e kupës, që është një ndeshje tjetër e cila do vendosi, domethënë për pjesën e finales. Dhe mendoj që presioni shumë i madh sot ditë ke skuadra Partizanit, duke ditë që luhet edhe kupa mas ndeshjes me Laçin, duhet patjetër që kjo javë të marrë një rezultat pozitiv me Laçin, mbasi rrit pjesën e performancës për të rritur në tabelën e klasifikimit. Më shkruaj ve pak golin thon të kupës. Ne diskutojmë kampionatin këtu, po është tani ajo mbaroi pjesën. Nuk do të ta vëmë. Jo, e vëmë atë pjesë nuk ka diskutime më dha, vetëm një kështu. Po mirë edhe mund të mos edhe mund të jetë anulluar goli për shiko. Në press konferencë sot ka qenë me Plori gjithandej diskutime më i madh. Po jam dakord me golin e rrit lutem. Është ndeshja e dytë që do vendosi shumë gjëra. Pamjen e parë u duk si gol normal, por pastaj e shikoj. Tani ti e di, unë jam i Partizanit, e kupton, po ajo që është se duket duhet thën. Gol mendoj dhe unë sepse s'mund të kërcesh me duar mbrapa. Është gol, ë? Gol. Çfarë mendimi ke? Për një hurit e mirë të futbollit, gol mendoj. Gol i pastë. Po mos harojmë dhe keq, ato dhe një kamë mbrapa porte që ta shikosh tamam, se mund të ketë qenë mbryli këtu në fytyrë, që nuk duket fare nga këtë, dhe kështu që e ka dhënë vari pastaj. Është tjetër gjë. Prandaj është ajo që thot Flori që o do vendosim që vendimet që merr varit janë. Po, apo jo? Po, me këtë kënd vështrim që ne shikojmë, na duket si gol. Qartë. Ma jep dhe fjalën për punën e Dinamos, se nuk ma dhe. Urdhëroni. Megjithëse bëhet fjalë për Dinamon, e cila nuk ka një stadium të saj ku të luajë ndeshjet brenda fushës. Ishim... Nëse foli zotria për Vllaznin dhe thanë që është ekip i fortë me zan në fushën e saj Vllaznia. Pra ti do të kesh një fushë tënde ku të zhvillosh aktivitetin tënd sportiv sezonal. Dhe gjysma të këtyre ndeshjeve do lësh në këtë fushë. Gjysma të tjera në fushën e kundërshtarëve. Nëse nuk arrihet ky stereotip, çdo ekip ka të vështirë. Është endur kuksi. Teuta, mas tre vitesh. Është Teuta, edhe detyrimisht Dinamo sapo ardhur në këtë kategori. Padyshim. I jeshin arsyet kryesore pse ajo nuk i mor rezultatet. Dhe dyta ka të bëjë me egërsinë e kampionatit. Pra, ky kampionat është aq i egër, saqë mund të nxjerrë me pak pik edhe ekipet që janë pretendente për dalë kampion. Sëse disa ekipe të tjera, disa sezone më përpara, që s'ka qenë Dinamo, kanë qenë disa ekipe që janë elitare, janë endur në fund të tabelës dhe kanë shpëtuar her pas here me pik, me shumë pak pik e kanë shpëtuar vetëm nga mosrënia nga kategoria. Kështu që unë mendoj që nuk është se ky kampionati shqiptar është shumë i ashpër, shumë i egër. Okay. Dhe duhet të hysh në kampionat me mendimin për të marrë pikët e dura për të siguruar jetesën. E kuptoj, sepse do kanë edhe sporte të tjera, ka shumë gjëra interesante. Flasim pak për basketbol, çfarë bëhet andaj? Sepse nuk është si futbolli që është në vitrinë, që është gjithnjë, le të themi, te blicët e fotografëve, ku di unë, kameramanët janë aty, gazetarët janë aty, në salonet e mëdha si sot Riza futbollit. Dhe për këtë arsye smundria pa e thënë që ju kam shumë zili për vëmendjen që ka futbolli, ndërsa basketbolli sidomos femrat. Ja, kemi sjell këtu tani, të lutem, japim dhe foto dhe pamjet nga basketbolli. Okay. Mundohemi të paktën të ta cekim. Armët e mia në fakt nuk është vetëm një, sepse unë jam lojtare që kam disa pozicione, nuk luaj vetëm një, luaj 3-4 pozicione dhe kjo mund të them që më bën paka shumë të veçantë. Po që 3 pikëshi mund të them. Kryesorja. Po ne dum tani 3 sekondë për reklama, okay, edhe do jemi prapë me ty. Shkëputemi për pak publicitet. Shkoj. Mirë, Mirela, e lam të kjo, e lam të pas basketbolli, më thuaj pak qëfar bëhet, ndoshta në dhomat e zhveshjeve. Po, në dhomat e zhveshjeve, shabë vetëm skema bëhet. Po, pra, me zgoca, qëfar flitet pas ndeshjeve? Po, për cilësin e basketbollit, naturisht. Pa tjetër. Pas ndeshjes, bëhet analiza, si shkojnë ndeshja, që mund dhe të bëhet tjetër pas... E ka lojtare dhe të huajrë në basketbollin shqiptar, apo jo? Po, ka, fatkeqësisht ka, sepse për mendimin tim më mirë është që t'i japim dorën lojtarëve shqiptare se sa të huaja, aq më tepër që futen edhe në fillim kampionati, në vetëm një ndeshje, dy ndeshje, pastaj i heqin prapë, edhe kjo nuk është fare mirë, mendoj, për basketbollin.
Kurse ne jemi ekip i ri, jemi me lojtare të reja, edhe në moshë dhe në formim. Por që nga faza e parë, me fazën e dytë kemi një ndryshim drastik. Kurse fiton kampionatin si vjet? Këtë vit me keqare them Vlamurtari. E fiton, ëh? Po me ekipin kombëtar ç'a bëhet në basketbol? Me ekipin kombëtar ka shumë diferenca shumë mëlaja. Normalisht sepse ne kemi rënë eliminatoren e 2023-shit edhe kemi rënë me disa skuadra që nuk krahasohemi dot, se normalisht duhet llogaritën edhe kushtet në Shqipëri, stërvitshmëria e tjerë. Po që jemi me Rusin, me Serbin, nuk krahasohemi dot me fjalë. Po, por nuk kemi vetëm me Rusin e ke fitu. Çfarë kemi fitu? Ndeshjen. Me dini ndime nuk e fituar. Zdo lush, bra? Zdo lush. Rizar!